Përshëndetje të gjithëve. Jemi në muaj të Ramazanit dhe është një muaj i tillë që gjithmonë ka nevojë të të kumtohet, të sqarohet, të zbërthehet në gjithë madhështinë e vet. Muaji i Ramazanit, siç e dimë, përmban dy dimensione, dimensionin fetar dhe dimensionin social. Ndaj dhe edhe titulli i këtij emisioni të radhës së ciklit të Nektar është Horizontaliteti dhe vertikaliteti i Ramazanit. Si janë të ndërthurura këto të dyja? Muaji i Ramazanit, që karakterizohet si kolonë kryesore nga agjërimi. Si ndodh që pra ky dimension, ë, ky dimension vertikal të gjejë shprehjen e vet tek hapësira horizontale? Agjërimi apo muaji i Ramazanit ka dy dimensione, dimensionin vertikal dhe horizontal. Unë kisha thënë për për dallim prej asaj që e thatë, Ramazani ka shumë dimensione, është shumë dimenzional. Ashtu sikurse na tregon Muhammed ibnul Jemani, thotë kam pyetur gjashtë lloj njerëz, domethënë të kalibreve të ndryshëm, kam pyetur pyetje të ndryshme, por gjithë ma kanë dhënë të njëjtën përgjigje. Thotë e kam pyetur mjekun se çfarë është mënyra dhe rruga për të marrë si preventiv për ta mbrojtë shëndetin dhe për t'u largu nga sëmundjet. Ma dha mesazhin e duhur, më tha më pak ushqim, por më e preferuar është agjërimi. E pyeta filozofin se si të arrij ta nxjerr një urtësi nga jeta. Ma dha po të njëjtin mesazh, tha më pak ushqim, por më e preferuar është agjërimi. E e pyeta të diturin, I thashë, çfarë është mënyra dhe rruga për ta memorizu dijen që e dëgjojmë dhe e lexojmë? Po të njëjtën përgjigje ma dha, më pak ushqim dhe më shumë dhe më e preferuar është agjërimi. Po e pyeta të njëjtën pyetje edhe mbretin, se cila është ushqimi më i preferuar për mbretin, më tha, më e preferuar është më pak ushqim, por më e preferuar është edhe agjërimi. I pyeta të dashurit se si kanë arrit të duhen për hir të Allahut Azze wa Xhel, ma dhanë të njëjtën përgjigje, më thanë më pak ushqim, por më e preferuar është agjërimi. Ë, pra nga kjo që e thamë, e shohim se agjërimi është me shumë mësime, është me shumë dobi dhe kisha thonë për ta korrigju pyetjen, ë agjërimi është shumë dimenzional për nga aspekti vertikal edhe aspekti horizontal. Por pasi që pyetja ishte në aspektin vertikal se çfarë mund të përfitojmë dhe çfarë reflekton agjërimi në aspektin vertikal, unë kisha fillu me ajetin kuranor ku Allahu në surën Bekare thotë Ja ejuhalledhine amenu kutiba alejkumus sijamu kema kutiba alelledhine min kablikum la'allekum tettekun O ju që keni besuar, u është bërë obligim agjërimi, ashtu sikurse ka qenë obligim edhe për popujt që pra, kanë qenë para jush. Po. Po. Mirëpo, dijeni se qëllimi dhe synimi i agjërimit është që ju të arrini kulminacionin e devotshmërisë. Pra, nëse shohmi devotshmërinë apo nocioni devotshmëri është një mozaik i cili nuk përbëhet nga një element, qoftë ai element vertikal apo qoftë ai element horizontal. Në aspektin vertikal, nga agjërimi përfitojmë përfitojmë sinqeritetin, nga agjërimi përfitojmë durimin, nga agjërimi përfitojmë qëndrueshmërinë. Ashtu sikurse është quajtur agjërimi sinqeritet, ashtu sikurse është quajtur agjërimi edhe edhe durim, muaji i sabrit. Mirëpo, boshti kurrizor i devotshmërisë në aspektin vertikal është që njeriu gjatë agjërimit, me agjërimin atij, në agjërimin e tij të arrijë domethënë të vetëdisohet se Allahu e kontrollon në çdo gjë.